Për kujtimin e 2 prillit 1991, ditën kur Shkodra humbi 4 martirët e saj të demokracisë, Josefina Topalli së bashku me ekipin e lëvizjes për ndryshime përkujtojnë darazi nga ceremonia zyrtare. Kjo, siç tha edhe vet ajo, për shkak të mungesës së një ftese. Së bashku me vëllain dhe mbesën e Nazmi Kryeziut, e cila është edhe kandidate për deputete, Topalli zhvilloi humazhe tek memoriali 2 prillit ku vendosi kurorat me lule. Ishkrye parlamentarja tha se donte t'i kërkonte falje martirëve të 2 prillit pasi pas 3 dekadash ende jemi larg realizimit të ëndrave të tyre. Sot, pas 3 dekadash, jetojmë një moment kur shpresa është larguar nga ne, ku e vërteta është shumë larg nga ne, kur nuk ka një pluralizëm real, ku nuk ka një të majt dhe të djath, ku nuk ka një qeveri dhe një opozit, kur nuk ka drejtësi dhe ekonomi, dhe unë sot jam këto me njërën prej familjeve të 2 prillit për t'i kërku ndjes, një ndjes të madhe, në emër të të gjithve në fakt, që pas 3 dekadash ne jemi largë ëndrave tyre, ne nuk ja kemi arritur që të kemi një ekonomi të shëndosh, nuk ja kemi arritur që të kemi shpresë për vendin tonë, demokracia është zëvendësuar me hipokrizin dhe vërteta e drejta është zëvendësuar me korupcionin. Ky vend sot më shumë se kur ka nevojë për ndryshim. Edhe i herë, unë nuk besoj se Edi Rama, Lulzim Basha mund të sjellin shpresën dhe ndryshimin për vendin tonë. Unë besoj se shpresën e sjellin të pa korruptuarit, jo hipokritët. Unë mendoj se ka një ftesë për secilin. Është një ftesë për kurajo që me votën e tyre, pa patur nevojë për sakrificën e jetës, të hedhin votën kundra një klase politike të korruptuar, që duket sikur është ndarë në 3 parti, por në fakt që është si një forcë politike ndarë në 3 seksione që mendojnë vetëm se si të rinë, truin privilegjet dhe të rinë në karrigat që ato i mbajnë prej 3 dekadash. Le të filloj me 25 prillit dhe unë ftoj duke fillu nga qytetarët e mi, si demokrat të vërtet në shpirt, që të votojnë për lëvizjen për ndryshim, të votojnë numrin 11. Unë kam një ftesë për të gjithë qytetarët e Shkodrës që të ngrihen, pavarësisht situatës, kundra instalimit të një neodiktature të re dhe të mbrojmë të ardhmen tonë dhe të brejzave që do vinë. Pavarësisht shkalimit viteve, situata nuk është përmirësuar, nuk është zbardhur ngjarja, fajtorët nuk janë dërguar për para drejtësisë dhe për këtë fajtor mendoj që janë të gjithë partitë politike që kanë pasur pushtet gjatë këtyre 30 viteve. Sigurisht, kjo është arsyeja që unë ndodhem në një forcë të re politike për të sjellë ndryshimin dhe për të luftuar për ëndrat siç i kishim 30 vite më përpara për një Shqipëri si gjithë Evropën. Nazmi Kryeziu, Bujar Bishanaku, Arben Brosi dhe Besnik Ceka janë dëshmorët e demokracisë të cilët u pushkatuan në 2 prillin e vitit 1991 nga regjimi komunist.